flasin për një rritje dëshpëruese. Një vit pas zgjedhjeve të 23 qershorit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha sjell në vëmendje bilancin e qeverisë, që sipas tij numëron vetëm dështime dhe zhgënjime. Në fjalën e tij të mbajtur gjatë pjesëmarrjes në kuvendin zgjedhor në degën e Shijakut, Basha ka thënë se premtimet elektorale janë harruar dhe njerëzit janë lënë harres. Fiks një vit pas zgjedhjeve të 23 qershorit, shqiptarët po e shohin që asgjë nuk ka lindur dhe nuk ka rilindur në këtë vend. Përkeqësimin e ekonomisë, mira vende punë të mbyllura, sipërmarrja në kufit e mbijetesës dhe falimentimit, investimet të reja me fondet e brendshme në nivelet më të ulta. Ndonjëherë në Shqipëri, investime me fondet huaja afër zeros, statistikat e Instatit flasin për një rritje dëshpëruese të papunësisë gjatë muajve të fundit. Rrota e krimit, e spekulimit, e mashtrimit ka gjetur një stret të ngrohtë, një strofë kundërhatshme brenda kësaj qeverisje. Kryetari i Partisë Demokratike ka vlerësuar numrin e lartë të antarësimeve në parti, si shenjë se qytetarët tashmë i kanë kthyer sytë nga Partia Demokratike. Sipas tij, kjo vjen nga realiteti dëshpërues dhe zhgënjyes që ka shfaqur kjo mazhorancë në një vit qeverisje.